أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم فلندروي صلوات السلامة پیغمبر عليه الصلاة والسلام يدرگوهيم. براتت مدويتش اردكوش پر وزيت نن حج پر نن مدين اذا شكوا ما تاكو پاس ينيفيا مدانية چيسة نتتسلن كور شكوا نن كونوكت پاش disa dhuratat e të afërmve të mi. Një prej atyre dhuratave, subhanallah, ishte edhe një pako cigare. Dhe dikush që më njifte, dhe në thoti vendlindjes time, normalaj nuk e dinte se unë e pi apo jo duhanin, është i mirë apo s'është i mirë, është i lejuar ose s'është, a e pinte duhanin, edhe në shaj respekti, dhe në thot, për mua, pa keq kuptime, pa qëllime, apo prapavija negative, ma kishu një pako cigare si dhurat. Edhe e shkruun të, dhe në thot, e kishin gjitë në cigare një letër, me le pak shtu, dhurat apo ke shumë selam prej filanit, edhe amnin edhe mbjemrin e ti. E mora edhe, sincerisht, u gëzova shumë kur e pashat dhurat edhe atë emër të ati personit, dhe në thot që ma kishë dërgu. Nuk ishte qëllimi se u gëzova pse kishë cigare, nga se asatera sot nuk e pi, edhe nuk e mora si provokim apo prapavit të caktu, me mirë po thjeshtë ajo që futi gëzim në zamërën time ishte fakti se ati ju kishë kujtu se e ka një tafër në vetin dikun largë edhe duhet me aqu një selam, dhe më thonë, edhe si pas ti dhe në thotë nga se ishte duhanëgji vetë, kishë mendu se po bandë dhe në thotë ndërë, pse e qanat pako cigaresh. Normale mora dhe cigaret i hudha në shport mbeturinave, por ajo që mbetin zemrën time ishte respekti për atë persone dhe gzimi që futit tek unë. Oshtë interesant se sot asaj dite, sa herë shat njere, gëzohem. Jo vetëm kaqë, ndjej apo zamra ime detyrimisht ndjej një qëfar respekti karshi ati, apo për ta. Jo vetëm kaq, edhe pse e shoh rrallë nga saj tash është në gërbet, sa herë takoj, nëse jam kom duke ecë, ndalëm edhe për shëndeti. Nëse jam me makinë edhe ajo është në kom, prap ndalëm edhe për shëndeti. Normal, nëse ajo është me makinë edhe unë jam me makinë, atëherë vetëm e për shëndeti me dorë. Pra, kam betaj respekti edhe pa marë parasysh se ku është ai, qëfar njeri, qëfar personi është, dhe në thotë, pastaj a ka nejtë me mua, e kom pa, po jo hejrin në forma ndryshme, normal se nuk në ka taku kështu, po thëmë kaderit, caktimi Allahot me nejtë ma gjatë, me thëmë ku e diqka, thjeshtë takimet qastit, por ja që kam betë respekti për shkak të ati selami që ai ma ka dërgu. Qka po du me thonë me gjithë këtë të regjim ose ndodhi që ndoshtë edhe ju lodha. Po du me dalë të fjala pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ku Rasulullah aleyhi salatu wasallam në këshillon që të dërgojmë salavate, të dërgojmë selame, që shaj mund kishë dërgu një selam, edhe pse nuk e kisha shfrytzu, thjesht e kisha hudhë në shportën beturinave, mirë po kisha shfrytzu, apo kisha marë në zemër respektin edhe dashurin për ta. Thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kur përmendët emri im, dërgën një salavat për mua, aleyhi salatu wasallam. Sepse kush dërgën një salavat për mua, Allahu ja këthen 10 fish. Pra edhaj dërgën selame, zoti neve. Pashtu thëtë kush më dërgën salavat, Allahu azogjel mi dërgën, Allahu ka në fëtyrë tokës me lekë, të cilët i mbledhin salavatet dhe selamet që njerëzit mi dërgojnë mua, edhe unë, dhe në thot, i ndëgjoj për melaqeve, ose mi sielin melaqet me emën edhe emër të prindit se filan fisteki, apo filan i biri filanit, të ka qu salavat, edhe thot, Allahu ma mundësën që edhe unë mi akthy atë përshëndetje, atë selam, atë salavat, ati personi. Pashtu edhe kush bjerë salavat për pejgamberin alayhi salatu wasalam, njëherë zoti ja këthen 10 fish. Allahu na ka mësu dhe na ka këshillu, por edhe na ka urdhru në Kur'an që të dërgojmë salavat për pejgamberin alayhi salatu wasalam, pra t'ja qojmë një selam, apo t'i qojmë selame ati,
Pra arsye se ai e di kush i ka qiu selam, emnin e ti, emnin e babës ti, emnin e familjes, do më thonë e di e njëhë pejgamberi alayhi salatu selam, edhe pse nuk e ka pa se cilin person kush i qanë selam edhe salavat. Edhe kjo detyrimisht do më thonë qysh ai rasti im që ndikoj që unë me dasht këtë njeri, me ndje respekt për këtë njeri, sa herë ta takoj me unale dhe mi fol këtë njeri, me përmend pse jo edhe në një këshill ose në një ders këtë njeri, ashtu mendoj që Allahu alem edhe tek pejgamberi alayhi salatu wasalam rënjose dashuria që kemi na, do të thotë përveç na që e dojmë edhe dërgojmë salavat dhe selam, kur ai i merr emrat tonë se filani po të qenë selam, filani, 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 ai na kthen, na kthen, na kthen, atër pas një kohë do të mbillet dashuria në zemër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për neve. Edhe kjo dashuri ka normal pastaj edhe frute. Frutet e saj janë të shumta. Ajo çka është e rëndësishme se me dash pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është mesele. Jep me kuptu se vërtet je besimtar. Gjithashtu në ditën e kiametit, Allahu Gjeleshanuhu, kur të na e siel djelin 1000 mbi kokat tona dhe etemi, edhe s'kemi mundësi ku me pi uj, Resulullah sallallahu alaihi wasallam do të na afroj afër haudit, afër bazenit apo depozitës, vendit ku është i mbledhur uji që vjen nga xheneti, nga Kautheri, edhe aty të gjithë besimtarët të cilët kanë pasur pejgamberin alayhi salatu wasalam do të pinë ujë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se mas asaj dite askush nuk ka me u et për ujë. Do të thotë do të jetë i ngopur për gjithmonë edhe në xhenet në pafundësi. E kështu që ata që i dërgojnë salavate dhe selame pejgamberit alayhi salatu wasalam do të krijojnë një respekt në zemër të Resulullahit alayhi salatu wasalam. Këto selame duhet i dërgojmë në çdo kohë, në çdo moment, në çdo ditë. Por bëhet më e rëndësishme dhe i shtohet shpërblimi më tepër nëse këto ndodhin në ditën e xhuma. Në ditën e xhuma, në natën edhe në ditën e xhuma, e cila fillon, do të thotë prej perëndimit të diellit në ditën e ajte, pra mas i këndis, kur përëndën djeli, momentin që hynë akshami, namazi akshamit, apo përëndën djeli, ditën e ajte, deri, do anë tërë natën, pasaj edhe nesër ditën e gjuma, tërë ditën deri në përëndim të djeli, ditës gjuma, këto 24 orë, është koha më e preferuar, më e preferuar, më e preferuar për të dërgu selam me i që pejgamberit alayhi salatu selam. Prandaj o vllazën dhe motra, ta praktikojmë që të dërgojmë me qindra herë. Unë do të këshilloja kështu. Se cilë prej neve brenda këtyre 24 ore, përveç që duhet me lexu surën Kefe, mi bo dhe sunet e tjera, le të ja bëj vetës obligim që spaku 1000 herë me thonë, Allahume salli wa sallim ala rasulina, Allahume salli wa sallim ala rasulillah, Allahume salli wa sallim ala habibina, shambull, e tjerë e tjerë. Ose Allahume salli wa sallim ala Muhammed, Allahume salli wa sallim ala Muhammed. Dhe më thonë, këto fjallën salat e selam me dërgu për pejgamberin alayhi salatu e selam. Sidomos ata të cilët janë shofer, makinash, edhe leti ndalin radiot, bile bile do të këshilloja kret me i hek prej funksionit, dhe më thonë prej gjekut, aty mos me funksionu radio. Por çka ti më fokusu në salavat ndaj pejgamberit alayhi salatu e selam, sepse sidomos për ata që bëjnë udhëtime gjata ose qëndrojnë shumë në makinë, shambull kanë udhëtime ditore ose janë shpërndarës të caktuar ose punën e kanë taksi e tjerë e tjerë e tjerë, mundën me dërgu salavat çdo ditë e në mënyrë të veçantë ditën e xhumës thash spaku 1000 herë. Nuk është vështirë, është lehtë nëse fillon më praktiku disa herë. Pra është e lehtë për gjuhën, edhe kështu nëse një njeri me një pakë cigaresh ta blen në zemrën, kështu kushtimisht pa thamë edhe krijon respekt për ta, atëherë edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam duke i thut ti selam çdo ditë apo çdo javë nga 1000 herë, emri yt ka më ungulit në mendje, në shpirtin dhe në zemrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe normal se do të vini ditë që do të shpërblehesh për ta. Nuk dua të keq kuptohem nga kjo që e thash, nga kjo këshill që e përmenda, me mendu dikush se vetëm me dërgim të salavatit për pejgamberin alayhi salatu wasalam kemi bon nam, kështu edhe mos me punu diçka tjetër, thjesht me prit prej këtij salavati do të thot shumë gjëra. Jo. Dashuria për pejgamberin alayhi salatu wasalam duhet të tejkaloj këto kufi. Kjo është thjesht një prej formave të dashurisë, sepse mbi të gjitha
duhet ta manifestojmë dashurinë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam duke i praktikuar mësimet, sunetet e tija në jetën tonë të përditshme, por kjo që përmendat do të thotë është një prej pikave që unë e shoh të rëndësishme me fillu, do të thotë ose me bë pjesë të jetës tonë. Allahu na falë, na udhëzoft, na mëshiroft, na bëft për atyre që duam Resulullah sallallahu alaihi wasallam që i dërgojmë selam, salavate dhe dhurata përmes përmendjes së emrit të tij, përmes kërkimit nga Allahu që ta madhëroj, që ta ngrit, ta lavdëroj Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe dërgoj paç për emrin dhe personalitetin e tij. Allahu na falë, na mëshiroft, na udhëzoft. Lusë Allahun që t'i falë prindrit tanë, t'i ulzej e vlatë tanë, të në bashkojnë në dunja dhe në ahiret në devoqëmërin dhe Allahut të lartësuar dhe të në bashkojnë në gjennetin Firdevs, në hijen e arshit të ti dhe në shoqëri me pejgamberët e ti. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.